Një seancë maraton kushtuar fatit të teatrit kombëtar. Në mbrojtje të nismës së saj, ministre Mirela Kumbaro garanton mosprekjen e pronës publike, ndërsa thotë se teatri kombëtar është rrezik. Teatri është në gjendje emergjence. Fakti që rriende në këmbë dhe në mungesë të një tjetër sale është frytëzuar për shfaqje e përpasoi mund të quhet ajo ende funksionale vetëm për këtë arsye, është argumenti besoj më mjeran që mund përdoret duke pritur ditën që të na zër brenda. Opozita ka ngritur alarmin se ky projekt ligj ka të tjera qëllime. Keni sjell një projekt ligj me urgjencë për të vjedhur teatrin, për të pastruar 200 milionë euro të drogës. Çfarë mendoni, nga e keni marrë pushtetin? Mendoni që ata kriminalë, ato lek droge që u ka dhënë pushtetin do ju mbrojnë deri në fund? Po i vini flakën parlamentit. Thirrini mendjes. Por Monika Kryemadhi shkon edhe më tej në paralajmërimin drejtuar drejt për drejt Edi Ramës, i cili edhe pse ishte i pranishëm, zgjodhi që mos t'i përgjigjet. Unë do të jem në rresht parë. Prandaj e them këtë betim përpara ruspave të Edi Ramës, ruspave që furnizohen me karburantin e krimit dhe parave të krimit të drogës. Do të jem në rresht të parë Edi Rama aty, sepse ti nuk e parë gjë akoma. Por ju e dini shumë mirë që mjaftojnë vetëm 100 veta për të zbëthur nga krimi dhe vjedhja dhe hajdutria juaj. Në kundër përgjigjen e ti, Taulan Balla thotë se opozita në munges të një programi ngre akuza dhe kauza boshe. Por çfarë protestoni drejtë që hëngërt? Por çfarë protestoni? Përgjigja është e shkurtër. Protestoni se s'keni që bëni gjë tjetër. Por teatri do të bëhet.